Përshëndetje të dashur miq. Sot do të merremi me ushtrimet e fundit të modulit numër 2. Pra, do të bëjmë një rikujtim të asaj që kemi marrë në lidhje me past continuous, past simple dhe past continuous. Pra, koha e shkuar e thjesht dhe koha e shkuar e vazhduar. Pra, edhe një herë do të bëjmë shembuj lidhur me këtë kohë. Past continuous. Complete the exchanges with the correct form of the past continuous. Plotësoni fjalitë me formën e duhur të kohës së shkuar të vazhduar. Të bëjmë edhe një rikujtim të shpejtë të faktit pra pse përdorim past continuous tense. Kishim 3 përdorime kryesore. Përdoret për të shprehur një veprim që ka qenë duke ndodhur në vazhdimsi në të shkuarën, që ndërpritet nga një veprim i dytë. 2. Përdoret për të shprehur 2 ose më tepër veprime që kanë ndodhur në vazhdimsi në një periudhë të caktuar kohe. Dhe 3. Përdoret për të shprehur një veprim që ka ndodhur në një kohë specifike në të shkuarën, pra në vazhdimsi në një kohë specifike në të shkuarën. Dhe formohen nga was, were, plus foljes së plot i shtojmë përpashtesën ing. Atëherë kemi what Sally do on Thursday afternoon. Pra duam të themi çfarë ishte Sally duke bërë të njëjtën pasdite. Kujdes. Do të kemi parasysh që do të shohim se çfarë vetë është kryefjala. Kush Sally, kush ajo? Veta e tretë numri 1, pra she. Në qoftë se kujtohet zgjedhimi I was, you were, he was, she was, it was, we were, you were and they were. Atëherë Sally was, po në pyetse was Sally. Okay, sepse emizar del në krye të fjalisë ose was were del në krye të fjalisë. Plus që folja së plot do t'i shtojmë përpashtesën ing. Atëherë pyetja do të ishte what was Sally doing on Thursday afternoon? What was Sally doing on Thursday afternoon? Çfarë ishte Sally duke bërë të njëjtën pasdite? Kemi thënë që gjithmonë para ditës të javës vendosim njën on pra. Atëherë, she worked on her laptop. Do të themi që ajo ishte duke punuar në laptopin e saj. Pra, she, çfarë merrte pas, was apo were? Merrte was, she was, plus folja së plot work, do të shtojmë përpashtesën ing, Pra, she was working on her laptop. She was working on her laptop. Ajo ishte duke punuar në laptopin e saj. It rained earlier this afternoon. Ishte duke rënë shi më herët këtë pasdite. Atëre, I was, you were, he was, she was, it was. Plus folja së plot rain do të shtojmë përpashtesën ing, pra. It was raining earlier this afternoon. It was raining earlier this afternoon. Ishte duke rënë shi më herët këtë pasdite. I know, unë e di. I, hapësir, walked the dog at that time. Pra duam të themi që unë e di, pra isha duke shëtitur qenin tim në atë kohë. Atëre, si formohet dhe njëherë duke vendosur was ose were, plus foljes së plot do të shtojmë përpashtesën ing. Pra, I was walking the dog at that time. I was walking the dog at that time. Unë isha duke shëtitur qenin tim në atë kohë. Where, hapësir, you go when I saw you. Pra, duam të shprehim ku ishe duke shkuar ti kur unë të pash ty. Atëherë dim që you merr were pas, pra I was, you were. Po në pyetse, were you? Where were you going? Pse going? Sepse folja së plot i shtojmë ing pas, pra. Where were you going when I saw you? Where were you going when I saw you? Ku ishe duke shkuar kur unë të pash ty? Atëherë duam themi unë isha duke shkuar në punë. I plus was i shtojmë ing. I was going to work. Unë isha duke shkuar në punë. I was going to work. What they argue about. Për çfarë po debatonin ata? They, çfarë merr pas? I was, you were, he was, she was, it was, we were, you were, and they were. Po në pyetse, do dali përpara, were they. Folja së plot argue do të shtojmë përpashtesën ing. What were they arguing about? What were they arguing about? Për çfarë po debatonin, për çfarë po diskutonin pra? I don't know, unë nuk e di, unë nuk isha duke dëgjuar. Por si themi, I was not listening. Pse? Sepse shohim që kemi not këtu dhe është pra mohuese dhe na duhet që ta shndrojmë në fjali mohore, por tek cila fjali mohore duhet bazohemi, tek ajo numër 1 apo numër 2? Normalisht tek fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas foljeve emizar. Dhe në këtë rast pas foljeve was ose were. Pra, I was not listening. I was not listening ose shkurtimi I wasn't listening. Unë nuk isha duke dëgjuar. Fjalia tjetër, you shop in the town center yesterday afternoon.
Pra, a ishe duke bërë pazare në qendër të qytetit dje pas dite. Atëherë, unë e di që you merr were, pra you were në pohore, po në pyetse, were you, plus që shop do të shtojmë përpashkesën ing. Por kujdes, kemi një rregull tjetër që kemi thënë. Në qoftë se tre shkronjat e fundit janë bashkëtingëllore, zanore, bashkëtingëllore, atëherë kur kalon kur i shtojmë përpashkesën ing, pra bashkëtingëllore e fundit dyfishohet, që do të bëhet me 2p. Pra, were you shopping in the town center yesterday afternoon? A ishe ti duke bërë pazar në qendër të qytetit dje pasdite? No. Jo. Unë isha duke fjetur. Atëherë si themi? I was plus folio sleep do të shtojmë përpashkesën ing. I was sleeping. And stay with you last weekend. Pra, a qëndroj me ju tezja juaj fundjavën e kaluar? Atëherë kush tezja kush? Ajo, she. I was, you were, he was, she was. Po në pyetse, was she, was do dali përpara, pra. Was your aunt staying with you last weekend? Was your aunt staying with you last weekend? A ishte duke qëndruar me ju pra fundjavën e kaluar tezja juaj? Yes, she was. Me atë që pyesim, me atë përgjigjemi. Ushtrimi 2 thot, what were the people doing yesterday morning at 11 o'clock? Write questions, then answer them as in the example. Çfarë ishin duke bërë njerëzit dje në mëngjes në orën 11? Shkruani pyetje dhe më pas i jepni përgjigje si tek shembulli. Atëherë, Jenny and Sue watch TV, listen to music. Do të bëjmë pyetje që a ishin Jenny dhe Sue duke parë televizor? Atëherë si themi, çfarë na duhet kemi parasysh pra? Duhet të shohim se çfarë vetë është kryefjala. Pra kush Jenny dhe Sue, kush ata, ato. Pra është veta e tretë numri shumës. Pra tek they. Rikujtojmë edhe një herë. I was, you were, he was, she was, it was. We were, you were, and they were. Po në pyetse, were they? Ose, were Jenny and Sue watching TV? Pse watching TV? Sepse past continuous formohen nga was were plus folës së plotë i shtojmë përpashtesën ing, pra watching. No, they weren't. They were listening to music. Pra jo, nuk ishin duke parë televizor, por çfarë pra? They were listening to music. Të njëjtën gjë do të bëjmë për fjalitë e mbetura. Atëherë, the Smiths drink coffee. The Smiths janë Smithsat, pra është në numrin shumës. Në numrin shumës ne përdorim were, ndërsa numri 1 përdorim was. Pra, were the Smiths drinking coffee? Were the Smiths drinking coffee? No, they weren't. They were having a snack. Were the Smiths drinking coffee? A ishin Smithsa duke pirë kafe? No, they weren't. They were having a snack. Jo, nuk ishin duke pirë kafe, por ishin duke ngrënë diçka të shpejtë. Wendy talked on the phone. Kemi study for a test. Atëherë, Wendy është veta tre numri 1, pra do të përdorim was. Was Wendy talking me ing? Was Wendy talking on the phone? No, she wasn't. She was studying for a test. Was Wendy talking on the phone? A ishte Wendy duke biseduar në telefon? No, she wasn't. She was studying for a test. Pra jo, nuk ishte duke biseduar, ajo ishte duke studiuar për një test. Pra, shohim dhe njëherë, was, were, plus folës së plotë i shtojmë përpashtesën ing. The children eat. Atëherë do të bëhet pyetja. Were the children eating? Pse? Sepse child është numri 1, children është në numrin shumës. Dhe thamë që në numrin shumës përdorim were. Pra, were the children eating? Were the children eating? A ishin fëmijë duke ngrënë? No, they weren't. Jo, nuk ishin. Por çfarë ishin duke bërë? They were swimming in the pool. They were swimming in the pool. Do të vëmë re që dhe mëja dyfishohet. Pra, no, they weren't. They were swimming in the pool. Atëherë pse dyfishohet mëja? Sepse thamë që në qoftë se tre shkronjat e fundit të një fjale janë bashkëtingëllore, zanore, bashkëtingëllore, atëherë në rastin e fjalë kur i shtojmë përpashtesën ing, bashkëtingëllore e fundit dyfishohet. Tony ride his bike. Atëherë Tony është numri 1, por mënyra më e pagabueshme është që duhet të gjejmë se çfarë vetë është. Është veta 3 numri 1, pra he. Dhe duhet përdorim was, pra. Was Tony riding? Kujdes, eja do të bjerë, do të shtojmë ing. Was Tony riding his bike? Was Tony riding his bike? A ishte Tony duke ngar bicikletën e tij? No, he wasn't. Jo, nuk ishte. He was relaxing at home. No, he wasn't. He was relaxing at home. Jo, nuk ishte duke ngar bicikletën, a ishte duke u shplodhur në shtëpi. Theo working in his office. Pra, was Theo working in his office? A ishte Theo duke punuar në zyrën e tij?
No, he wasn't. Okay? Pra dhe njëherë, was Theo working in his office? A ishte Theo duke punuar në zyrën e tij? No, he wasn't. He was washing his car. No, he wasn't. He was washing his car. Pra jo, nuk ishte duke punuar në zyrë, por a ishte duke larë makinën e tij. Pra dhe njëherë, struktura është e njëjtë në të gjitha rastet. Pra was, were, plus folës së plot ishte në përpashtesën ing. Pra watching, listening, having, studying, swimming, relaxing and washing. Dakord? Ndërsa për të vendosur was ose were, ne bazohemi tek veta e kryefjalës. Dakord? Kjo është ajo që duhet mbani mend për past continuous. Okej, ushtrimi tjetër thot past simple versus past continuous. Këtu na duhet që të jemi më të detajuar pra ose më të thelluar nga ana gramatikore, sepse thot koha e shkuar e thjesht apo koha e shkuar e vazhduar. Circle the correct answer. Rrethoni përgjigjen e duhur. Kur kemi punuar më parë ushtrime të tilla, ne kemi thënë që nga vetë konteksti kuptohet, pra edhe duhet të jemi më të qartë nëse e kuptojmë fjalinë që çfarë shpreh fjalia, e kemi më të lehtë pra për ta plotësuar saktë nga ana gramatikore. The tornado was hitting the city apo hit the city. Pra tornadoja ishte duke e goditur qytetin apo e goditi qytetin, and destroyed apo was destroying many buildings. Atëherë, the tornado hit the city and destroyed many buildings. Pra, tornadoja e goditi qytetin dhe shkatroi shumë ndërtesa. Nuk mund të themi ishte duke goditur qytetin dhe ishte duke shkatruar shumë ndërtesa. Mark was breaking his leg apo broke his leg. Edhe këtu është shumë e qartë, pra nuk mund të themi dot Mark ishte duke thyer këmbën e tij, sepse ky është një proces që ndodh një fraksion sekonde, pra Mark broke his leg, theu këmbën e tij. While he played apo while he was playing football with his friend. Ndërsa luajti futboll me miqt apo ndërsa ishte duke luajtur futboll me miqt. Besoj që të gjithë e keni të qartë që është was playing. Pra, Mark broke his leg while he was playing football with his friends. Pra Mark theu këmbën në kohën kur ishte duke luajtur futboll me miqtë e tij. When they saw apo were seeing the snake, they were starting apo they started to run. Kur ata pan apo ishin duke parë gjarprin, ata ishin duke filluar apo filluan të vrapojnë. When they saw, pra përgjigjja saktë është saw. When they saw the snake, kur ata e pan gjarprin, they started to run. Ata filluan të vrapojnë. Samantha wrote a letter apo was writing a letter when the lights were going out apo went out. Pra Samantha shkruajti një letër në kohën kur dritat ishin duke u fikur apo në kohën kur dritat u fikën. Normalisht na duhet të themi Samantha ishte duke shkruar një letër. Pra past continuous përdoret për të shprehur një veprim që ka qenë duke ndodhur në vazhdimsi në të shkuarën, dhe në këtë rast kemi was writing. Samantha was writing a letter when the lights went out, kur dritat u fikën. Jason was twisting his ankle apo twisted his ankle while he ran apo while he was running on the sand. Pra Jason ndrydhi kyçin e këmbës ndërsa ishte duke vrapuar në rër. Këtë duam të themi. Nuk mund të themi ishte duke ndrydhur kyçin e këmbës, sepse është një diçka që ndodh në sekond. Pra Jason twisted his ankle while he was running on the sand. Pra Jason ndrydhi kyçin e këmbës ndërsa ishte duke vrapuar në rër. Jamie worked on her computer apo was working on her computer when the phone rang apo was ringing. Normalisht ishte duke punuar në kompjuterin e saj. Pra veprim që ka qenë duke ndodhur në vazhdimsi. So Jamie was working on her computer when the phone rang. Kur ra zile telefonit, pra zile telefonit është veprimi i dytë që ndërpret të parin. Vazhdojmë me ushtrimin 4, i cili thot read the text and put the verbs in the past simple or the past continuous. Lexoni tekstin dhe vendosni foljet në kohën e shkuar të thjeshtë ose në kohën e shkuar të vazhduar. David George, pra kemi 6 nights in a tree, 6 net në pemë. David George, kemi foljen have a terrible experience while he. Atëherë, nuk mund të themi was having, por do të themi had, pati ose kaloi një eksperiencë të tmerrshme while he camped out in New Queensland, Australia last summer. Atëherë, David George pati një eksperiencë të tmerrshme ndërsa ishte duke bërë camping. Pra këtu do të jetë veprim që ka qenë duke ndodhur në vazhdimsi. So while he was camping out in New Queensland, Australia last summer. As he,
hapësirë return home. Në kohën kur ai ishte duke u kthyer në shtëpi, si themi as he plus was plus foljes së plot return do të shtojmë përbashkëtesën ing. As he was returning home, his horse, kemi foljen jump. Atëherë, jump, kali i tij kërceu, nuk mund të themi ishte duke kërcyer, por kërceu. Jumped over some rough ground and David fell off. Dhe David u rrëzua pra. Edhe një herë, në kohën kur ai ishte duke u kthyer në shtëpi, kali i tij kërceu mbi ca toka të ashpra dhe David ra nga kali. He, hapësirë, tell his horse to carry him back. Atëherë, he told, ai tha, kalit të tij që ta merrte ta çonte sërish atje ku ishte. But the horse, hapësirë, take him into dangerous crocodile country. Por kali e çoi, okay, pra jemi në past simple. Took. But the horse took him into dangerous crocodile country. Por kali e çoi në vendin e rrezikshëm të krokodilave. David, hapësirë, kemi folën know. Nuk mund të themi ishte duke e ditur, por e diti, pra është past simple. David knew. He was in a lot of trouble. David e dinte që ishte në shumë të lashe. So he, kemi folën climb up a tree. Prandaj ai u ngjit. So he climbed up a tree. Prandaj ai u ngjit mbi një pemë. It was soon midnight, but David, hapësirë, not sleep because two crocodiles, hapësirë, wait for him at the bottom of the tree. Pra ishte shumë shpejt erdhi mesnata, por David nuk ishte duke fjetur, pra wasn't sleeping. Pra David wasn't sleeping because two crocodiles were waiting for him. Ishin duke pritur për të. Pra dhe njëherë, shumë shpejt erdhi mesnata, por David nuk ishte duke fjetur sepse dy krokodil ishin duke pritur për të në fund të pemës. Back home, people were looking for David. Pse were looking? Sepse pas në shtëpi njerëzit kishin filluar të kërkonin për David at the same time as the crocodiles were looking for lunch. Në të njëjtën kohë kur krokodilët ishin duke kërkuar për vaktin e tyre të drekës. David spent, kaloi, pra nuk mund të themi ishte duke kaluar. Pra David spent 6 nights up the tree before a helicopter pulled him to safety. Pra David kaloi 6 net i hipur mbi pemë para se helikopteri ta nxirrte në vend të sigurt. David kishte only 2 sandwiches to eat during the time. Pra kishte vetëm 2 sandwich për të ngrënë gjatë kësaj kohe. But at least the crocodiles did not have David to eat. At least the crocodiles didn't have David to eat. Por të paktën krokodilët nuk kishin David për të ngrënë, pra. Edhe një herë, sikurse e kemi thënë shumë herë pra të tjera që mjafton ta kuptosh kontekstin e fjalisë dhe do ta keni shumë të thjeshtë për të kuptuar nëse do të përdorni past simple apo past continuous. Okej, kemi dhe ushtrimin e fundit, i cili thot, ky ushtrim fare mirë mund të jetë detyrë shtëpie. Complete the sentences with your own words. Plotësoni fjalit me fjalët tuaja. I was walking home when. Unë isha duke ecur për në shtëpi kur, çfarë? When the accident happened. Kur ndodhi aksidenti? When it started to rain. Kur filloi të bjerë shi. When a friend of mine called me. Kur një miku im më thriti ose më telefonoi. Or when the bus came. Kur autobusi erdhi. Atëherë libri ka përdorur shprehjen it started to rain. Pra I was walking home when it started to rain. Unë isha duke ecur në shtëpi kur filloi të bjerë shi. They were talking quietly while. Ata ishin duke biseduar qetësisht ndërsa. Atëherë kur shihni while, dini që është past continuous. Dhe përdoret për të shprehur në këtë rast, pra kur përdorim while, shprehim 2 ose më tepër veprime që kanë qenë duke ndodhur në vazhdimsi në të shkuarën. They were talking quietly while the teacher was marking exercise books. Nxënësit pra po flisnin me zë të qetë ose me zë të ulët, ndërsa mësuesja po korrigjonte librin e ushtrimeve ose fletoren e ushtrimeve. As Ben turned on the TV, dhe ndërsa Beni ndezi televizorin, çfarë? The lights went out. Dritat u fikën. We were driving to the beach. Ne ishim duke shkuar me makinë për në plazh. Kur çfarë ndodhi? Për shembull, prish makina. The car broke down. Or when we had an accident, kur ne pësuam një aksident. Dhe fundit, Sally was studying in her bedroom as her brother was playing in the garden. Sally ishte duke studiuar në dhomën e saj të gjumit, ndërsa vëllai i saj ishte duke luajtur në kopësht, pra. Tu jemi të dy rastet në past continuous.
atëherë do të ishte mirë që këto fjali ju t'i plotësonit jo sipas librit, por të përpiqeshit dhe t'i plotësonit vetë me ato që mundeni ose me aq informacion sa keni, sepse duhet edhe praktik, pra hera herës duhet që edhe të përdorni stilolapsin dhe fletoren për të praktikuar njohuritë e marra. Dhe mos harroni gjithmonë lexojeni fjalit me z. Duhet patjetër ta dëgjoni zërin tuaj teksa i shqiptoni fjalët. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin e ardhshëm.